Nuk ka asnjë shans që investimi të ndalojë sa kohë unë do jem këtu. Po ik o të hengër qimja. Ik. Ik. Teoria ndalu ti se jemi ne, Po ne jemi. me mua nuk ka funksionuar, nuk funksionon dhe nuk do funksionojë për sa kohë unë jam këtu. Je rast tipik i shprehjes, ec mbushi mendjen budallaj se është budalla. Unë jam këtu me votat e shumicës së shqiptarëve. Por po, ti je këtu me miellin, sufllaqen dhe duke kthyer mullaqen. Na bashkon një kauzë, na bashkon një interes, na bashkojnë këngët. Dhe në fund ndani për çifutët. Po i largove shqiptar të rej. Ku i çove popullin e ri? Ku e ri? Populli është diçka tjetër. Me një fjalë thot, populli është gjithçka përveç se popull. Këtu futet, jemi mut, jemi spiuna, jemi qurreshër, jemi bele, be. Po mire, ti që i thu vetes? Edi Rama TQR, Mashallah, mashallah. Këtu e rregullove dorën.